Si e emocionalisht ka kalu pak kohë me gjitha të jo shumë kohë që prilë vjetë? Tash me 26 mars i bën 2 vjetë dhe normalisht gjithmonë janë ato momentet ku të mungën shumë, ku ki nevoj me anizani, ku ki nevoj me folë, mu këshilu. Po njeri shkon të mishnu me dhimbjen, po me haru as njerë. Dhe të mali i pushtoj ke shumë. Po e shumë që edhe Artoni shumë shpesh po e përmend në për sahar, po e shumë edhe në për Prime, po dhe gjatë ditës shumë shpesh po e përmend me babajin. Besoj kishme qenë krenuar me Artonin, me paraqitjen e ti, sepse shumë gjitha audienca e komenton si një djalë që i marrin lakmi, që është serios, nuk qmen dhe aty nuk bën skandale. Si e shehti, si duket me pa në një shtëpinë 24 orë vllahën tënd? Me ton drejtën, fillimisht kur ka pranu me artë këtu, me qenë pjesë e këti rrugtimi, e ku marrë shumë nga të zemrës edhe e ku mprijetu jo letë. Nuk ka pëlqyë këtë ide? Jo, tash nështa, jo që nuk ka pëlqyë. Po, mas pari, me të thonë drejtën, ku du me qenë shumë e sinqertë, ku më thonë, kush kanë me qenë njerëzit aty, qush ka me qenë, se nësi mi mësu në për këto formate, kështu 24 orë, qush ka me qenë Artoni. Pa marë për asyush që une e kom pas një besim prej fillimit për Artonin, duke e njoftë mas pari si vla, dvogël, tu ja njoftë karakterin edhe qush e ka një durim që, do me thonë, nuk e di a e ka dikush. Edhe është shumë racional. Ma ndaj kjo pjesa e babit që po e përmend gjithkohë, se nëjëherë po shoh dhe komente, dhe me thonë, gjithkohë se përmend babën, po kush se përmend babën? Sidomos kur jeton ti me ta, sidomos kur ti ke marrë shumë dashni pi prindit. Prindin, mu nuk më duket boll me përmend 24 orë. Plus mos ta harrojmë që lojtarët aty brenda kanë kalu tashmë një kohë shumë gjatë brenda, janë pa teknologji, kanë hapësirë me reflektu, mbi jetën, mbi gjithçka. Absolutisht. Kështu që nostalgjia... Shumë e vërtetë, sepse ne në jetën e përditshme, ndoshta pse kur ty të kapë malli, për shembull, e qelë telefonin, ose shkon të albumet edhe she, ose dhe një YouTube, hi shpesherja dëgjoj zani, kurse Artoni aty nuk e ka mja dëgjua zani, as me pa fotografi, as kur gjodhe. Natërishë që ajo të vjen prej shpirtit dhe nuk ka kur gjotë keqe. Bile mu pak po mdo këtë që po e përmend. Absolutisht nuk është aja pse, sepse Artoni aty ka hy vetë, nuk ka hy me babim, pse po e përmend, ose pse e ka një fotografi me fotografin e babit, faktën që aty e ka mundësin me pa. Me tonë drejten, unë pa dasht me se motra për vla, dhe me thonë, fjallët ma superlative, po me dë vërtet, është një vla tepër i përkushtun për familjen, shumë i dashtun, ka shumë durim, dhe me thonë, nuk ofendon kur, është shumë racional në përgjigje, edhe aj thjesht e ka vërtetu edhe këtu brenda që po e shoh 24 orë, e ka vërtetu. Po thëmë, se shpesh herë foli me ta, i nuk umë t'i gjanë, po foli me ta. I përgjigjër, si... Shtu që unë mendoj që Artoni dektu ka rritë vetë me forcat veta, me durimin e vetë. Mos harani, se me qenë njëri, se se cili ka karakterit e veta. Mirë po, besoni që misioni ma i fështirë është me qenë njëri durushëm, edhe me të regu ata që po të regu. Maturi në se cilin moment. Edhe nuk këm dashtish me qenë pjesë e intervistave, me full për Artonin, se këm pa interviste, shpeshen mu ka ndoke dhe shumë banale. Shpesher i këm kuptu, sepse se cili për familjen e vetë, që shka me full keqë? Naturisht. Edhe naturisht që edhe du të me pasë më shtetjen. Por që këm dasht me folë për Artonin në një qësi interviste edhe në një qësi nivelli bisede. Jo të ndryshë. Jo ndryshë, falimderit. Ashtu edhe e meritan. Falimderit prej teje. Edhe prej teje që kjo arë do të kalujem në pjesën tjetër të studios, aty e kemi mbulu disa gjëra, të fokusohemi tek shprehit e tua të muzikës, të cilat besoj që mundën me qenë edhe si themi një guid për studentat ose studentet e muzikës që janë në këtë rrugtim e që shprehit të njajshme me tuat mund të andimuj në rrugtimin e tyre.